Lideri i Partisë Socialiste Edi Rama sulmon kryeministrin Berisha për dështimin e tryezës së bisedimeve, duke akuzuar numrin 1 të ekzekutivit se nuk i intereson as pak integrimi i vendit. Gjatë një konference për energjinë të zhvilluar në ambientet e Selis Roz, zoti Rama ju rikthye çështjes së qarkut fier, kur e cilsoi propozimin e kryeministrit Berisha për mocion si të palishëm, teksa shtoi se vetëm largimi i Berishës nga pushteti hap rrugën integrimit të vendit. Po kryeministri se ka mendjen në fakt tek integrimi. E ka të qartë që pengesa kryesore për integrimin është ai vetë. Saliu e ka mendjen si do fitoj prapë në vitin 2013. Dhe mendja gënjen se do fitoj edhe në fjerë duke përdorur të gjitha mjetet për deformuar rezultatin, madje edhe vetë qarkun e fjerit. Në këtë mënyrë, ai kërkon të mbaj peng vetë opozitën nga njëra anë, dhe nga ana tjetër pastaj t'ju prallëris shqiptarëve se opozita apo e mban peng integrimin. Këto tri ligjet janë njësoj si ajo imunitetit, se merrni deklaratën e kryeministrit dhe thoshte imuniteti e fund me gjë që ka mbetur. Dhe për çdo gjë rrugës do thotësh e fund me që ka mbetur, por në fakt e fund me gjë që ka mbetur është që të largohet Sali Berish. Kryesocialisti nuk nguroi të akuzonte liderin e majorancës se me tentativën e palishme për të zëvendësuar prokurorën e përgjithshme përpara si të përfundoj mandati, po tenton të uzurpoj edhe këtë institucion. Kryeministri e lëshoi varcin e tij në presidencë për të shkarkuar në kundërshtim flagrant me kushtetutën dhe ligjin prokurorën e përgjithshme. Në fakt, kjo është porosia antikushtetuese e kryeministrit që po e zbaton ministria e presidencës. Dhe ky është një hap tjetër rënus për jetën institucionale të vendit dhe një thellim në rrugën rënuese të kapjes së të gjithë institucioneve. Duke ju referuar buxhetit të Shqipërisë për vitin 2013 të prezantuar një ditë më parë nga kryeministri, kreu i Selis Roz theksoi se buxheti shkel ligjin dhe zhyt shqiptarët në borxhe. I ashtuquajturi buxheti më i madh në histori që kryeministri e paraqiti më në fund në shkeljet ligjit me 25 ditë vones nga afati ligjor. Por vonesa në afat nuk ishte vetëm një shkelje e ligjit. Në paraqitjen e kryeministrit u shkel haptas ligji për sistemin buxhetor të Shqipërisë. U pranua haptas se kufiri i borxhit për vitin 2012 do të jetë më shumë se detyrimi ligjor 60%. Shqipëria u fut përmes në thonjza buxhetit më të madh në historinë e saj, edhe më thellë në fakt në qorsokakun e borxheve. Lideri i opozitës ftoi pa dallim të gjithë qytetarët shqiptarë që në zgjedhjet e vitit 2013 me anë të votës së tyre të bëhen pjesë e rilindjes shqiptare.